Në këtë qasë, në fakt, ndalemi në një lajmë të trisht që ka të bëj pikërisht me fizioterapistin e kombëtares shqiptare, zoti Ylli Mihali, i cili vuante prej disa kohësh nga koronavirusi, ai është ndarë nga jeta sot, lajmin e ka bërë me dije vetë Federata Shqiptare e Futbollit. Ylli Mihali, në fakt, si fizioterapist ka shërbyer për vite me radhë për kombëtaren shqiptare, ka qenë pjesë edhe delegacionit në Euro 2016, është një nga fizioterapistët, ose më sakt ishte nga më të njohurit në Shqipëri. Federata Shqiptare e Futbollit vetë kombëtarja në sfidat e fundit që pati, qoftë me Polonin, Hungarin, por edhe San Marinon, i kanë kushtuar absolutisht një respekt të madh, duke veshur edhe fanela me fjalët Ylli jemi me ty, po ashtu edhe disa nga skuadrat e kampionatit shqiptar, qoftë Partizani apo edhe klubet të tjera, kanë bërë të njëjtën gjë. Megjithatë, Ylli duket se nuk ja doli nga koronavirusi. Edhe ndoshta merë akoma më shumë pesh në këtë moment, kur shohim se ka ende njerëz që humbasin jetën nga koronavirusi, që duhet t'i dëgjojmë mjekët, edhe kur thonë që duhet të vaksinohemi, ndoshta duhet ta bëjmë.